qarën qova më herët, avokati i njohur, Adreti Klapaj, është me mua në studio. Zoti Lapaj, përshëndetje dhe falem derit. Shpesh ju kam djekur, kemi zhvilluar dhe intervista së bashku. Uh, tu e një komentuajnë për urdhër arrestin e spak ndaj një prej, le të themi ka që një prej njerëzve më të rëndësishëm, zëbën së krujë minister, minister, i financave, ekonomisë, së fundi i rëndërtimit për Zotin Arben Ameri. Unë nuk merem me emrat, po merem me Parimin, unë ja u kam thënë ju në këtë studio, mm -hmm. po dhe në studio të tjera, që do edhe kompar, nuk ka fuqi që e ndalë një gjitë që i ka ardhur koha. I ka ardhur koha fundit të tranzicionit shqiptar dhe fundit të maku të rrisë. Modeli i atyre që pinë verë një mjero, apo mbajnë dhe bëjnë jetë përtejë mundësive të tyre në kuriz të parave të vjedhura të ilaceve të fëmive të këti vëndi, do marim fund. është nivelli më i lartë që ka arritur spak të kërkoj dhe jetime që ka zhvullat të kërkoj arrestimin e një prej eksponente? Shiko, formalisht është nivelli më i lartë dhe më sotë dhe praktikisht është nivel shumë i lartë. Zvëndës Kryeministri është, mbi Zvëndës Kryeministri në kush është? Ska ma. <laughs> po Kupi ka dhe ministr. një. <laughs> po pra, Kryeministri. Në këtë kuptim është nivel shumë i lartë, absolutisht. Shumë të kategoria zyrtarve shumë të lartë. Edhe nivelli ministrit, Zvëndës Kryeministri dhe me në uh, adhë. Ju jeni dëshimtar që kam qënë më i strukturës posaqme, dhe reforma në drejtësi praktikisht është ajo strukturë sepse pjesa e gjyqtarve e prokurorve të tjerë të zakonshëm janë jan, uh, njërës cilët do duhet në bajnë në kontrol nga kjo strukturë gjithashtu. Aty është qëllë si reformës. Ajo tani do fjojt të ja apë efektet e veta, ka fjuar. Ka fjuar të. Ka fjuar, se ke disa ministra, ish ministra. Uh, ajo që duhet të theksoj me të madhe tashmë është që qytetarët duhet të uh, bashkojnë rreth një modeli të ri. Qëllë? Modeli të ri të politikë bërjes në vënd dhe një modeli të ri të funksionimit të shtetit. Ne duhet të ri themelojmë demokracinë. Nuk kemi pas demokraci dhe tani. Kemi pas një ndërthurje mes anashisht dhe kleptokracis, pra rëmujes dhe hajdutris. Ajo që duhet të ndodhë tani është duhet të ndërtojmë demokracinë reale. Të mos bëjmë se hirë, të jemi në krah të drejtësisë, të jemi në krah të drejtësisë, dhe me akte, si duke u distancuar nga kushdo që përdor pushtetin politik dhe publik për të vjedhur këtë vënd dhe për të vjedhë të ardhme në këti vëndi dhe të fëmive të këti vëndi. Tashmë është momenti. Duhet kemi një distancim të qarë, duhet këtë vetëm dy palë në këtë vënd. Të korruptuarit përbau popujt. Popuj përbau atyre që vjedhin. Popuj përbau atyre që përdorin pushtetin për favore personale. Popuj për par... përbau atyre që bëjmë pa drejtësi. Dy palë tani s'ka më parti, s'ka më njyra e blu, roz, mavi, s'ka, ka dy palë, popuj të ndershmit, të vuajturit, të shtypurit, për bau atyre që e kanë marë pengë dhe shtypin, qofshin këta blu, roz, mavi, apo të verdh nuk e disë të qfarë. Kjo një, është. Ka një reflektim, letemi të këtë? të këpopli kjo i ka dalë ajo frika, apo nuk janë më ata qytetarë, so, përfshirë dhe ne, kur flasë për popullin, se nuk kam drejt flasën e më në popullin, por flasën e për vetën time. Pra, nuk kemi më nga ata që mendojmë, o, duhet votoj djathas për i vëndu me për të shkoj majhë. Shënja shumë të mira, mm -hmm. sinjalet janë shumë të mira. Koha, njërëzi duhet të kemë parasysh dhe nuk duhet i relativizojnë gjërat. Kemi jetuar deri para pa kohën në kohë ku një deputet nuk i hapten telefonin prokurorit. As nuk shkon dhe fare në prokurori kërë e thistrinë po sot se ju e një dhe avokat që këta po me maksimumi? Jo. Por të keni në të gjithë i dorë për të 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 Ta thash një njërë, nuk më interesojnë fare emrat, ku i ka hyrë në hak, ti vëndi vëzë për valë. Ku shdoj ka hyrë në hak, mu. Harami nuk bëhet hau-au. Mund të kaloj ko, mund të duket si ja hodhen, po harami hau, -hau nuk bëhet. Dhe po të them dhe njerë, askush nuk e mban do të pa funësish peng një popu, dhe askush nuk e pengon diq, do të diqka të cilës i ka ardhur koha. I ka ardhur koha në Shqipëri fundit të tranzicionit, dhe i ka ardhur koha një rrugëtimi normal që mund të akthej shëqirin dhe shtetin në Shina. Për te Shum, palve. E kishit menduar ju para, dhe të themi, para e, 2013, se po të shojmë, po të bëjmë një fotografim, të gjithë këta që po shkojnë drejt burgut apo kanë shkuar, të gjithë do kalojnë nga Odera ata që kanë. Janë gjithë të majtë të një të të qeverisë së Ramës, që do thotë që kryeministri ka drejt dele thotë, unë thotë, kam dikim si çakuzohem nga opozita apo nga tjerë që si unë un kam të... dikim tek drejtësia. Ja ku i keni, thotë. Unë nuk flas çfarë thuhet në e ditës shqiptare. Unë flasë dhe si i ligjit. Do ketë edhe nga pjesa tjetër? Absolutisht po. Sigurisht që ajo struktur nuk mund godiste ata të djeshmit për para këtyre që sot po e bëjnë dëmin. Një pjesë e madhe dhe janë parashkruar, por ka dhe vepra që nuk janë parashkruar. Uh, problemi më i mafë janë këta që janë sot, por unë jam i bindur mm -hmm. që struktura e posaqme do godas edhe segmente të cilat kanë bërë dëmin dje. Ne duhet të jemi të gjithë bashkë kunder modelit të makutërisë. Ska, këtu ndajet, se tani nuk do vi frima e shënjë të bëj, nuk vjenë zotit të bëj këtë. Instrumentat këto janë. Partnerët të tanë shtetet e bashkuarat e Amerikës janë investuar fuqishëm në funksion të këta, kësaj strukture, ne duhet të bëjmë pjesën tonë si qytetarë. Se nëse të gjithë bëjmë se hirë dhe dalim njësë si ta bëjmë dalaverim, Edhe shkuajnë Facebook. Nuk e zgjidhin do të 13 prokurore dhe 20 gjyqtarë këtë histori. Kjo tani do përgjeshmëri nga gjdo segment i shoqëris. Do si e uje normale, do distancim nga korupcioni, do denoncim në kore ale të kujdo gudzon e fut dorën në gjepën e qytetarve, i bëjthiri e qytetarve. Mm -hmm. Kujdo gudzon, kujdo gudzon. Nga punoj më i thjeshtë i shtetit dhe deri të punoj më i lartë i shtetit, që e fut dorën në gjepën e qytetarve, duhet ta denoncojnë duhet të përbauen, duhet të refuzojnë modelin e makutërisë, duhet të ndajemi njëre mirë nga kjo, sepse po të atheme përgjejësit plot, nga kjo nuk fitoj asë një, nuk fituan asë ata që bënë korupcion, nuk fituan se ata që u bënë pasu për mes korupcionit, asë fëmijët nuk kanë këtu, u janë dekdisur dhe atyre, nuk fituan se kanë ngelur vetëm të shikosh rrugve të kësaj republike, sa bjen nga pushteti, hecin vetëm, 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 Në regu, përfundojmë burgjeve. Ata që bën nga një korupcion të vogël, edhe kujtuan se ja odhën, u ka një këfëmijët, nuk ka i lache në spitale, është mjë disi ndotur, nuk uh, marin pensionet që do duhet të menin, asë një nuk fitoj nga kjo histori. Kjo historia ja, e ma kuturisë të tranzicionit, të gjithi në zorit humbur. Tani ne duhet të japim fund kësaj, dhe duhet të nërtojmë shtetin. Pasuria me madhe e këti kombi shtetit, duhet të kuptoj qdo njeri, nuk është pia që ka. Nuk është roga që merë. është shteti. Sepse shteti është ajo strukturë që edhe kur ti të lëvë vetëm gjithë familja, ku di unë, të abandononë, të vjedhe të hedhë dorën për mes mekanizmave, ligjorë, edhe kur bje pandemia, ku askush nuk të vjenë do të se është së mundja, sheshit, shteti të vjenë të mërë të mjekon, shëronë, nëse është një shtetë realisht, i nërtuar mirë dhe funksional. Kështu që ne duhet kuptojmë që duhet tani të vëmë në modë shtetë nërtimin, sepse shtetë nërtimi do kryoj prosperitet dhe begati për të gjithë në nga pak. Në regu, dhe të gjithë, kur kryojmë një shoqëri, ku të gjithë fillojnë edhe ndijen më mirë, dhe rishpërndarja është më e mirë, shoqëria fillojnë dhe funksionon më mirë. Ka më pak kriminalitet, më pak presion, më pak dhun, më pak vërdaoisje për të maruar hauin, më pak stres, e të gjitha, e të gjitha me ratë. E vërtet, ndurko, lehapaj, sepse ju më përmondot mua këta duke thënë që disa nga ata që kanë bërë këto korrupsione, ku i kanë fëmijët, i, i kanë në jashtë, sepse duhet ta shtoj këtë, madje Po kjo është fakti nuk është tem që, për ti që, që si janë moni. pasur që tani edhe pse e kthen ato që thatë ju kokën kokën pas, sepse e, e kanë kuptuar nuk nuk po gjejnë dot as për shembull as sanitare për të ndihmuar. Për shkak se ta asaj që ata kanë krijuar, e kanë fjalën për të gjithë, eh? ëh. Ata që kanë pasur elektricitet, ata që kanë, kanë pasur për për që kanë drejtuar këtë shtet në ndër vite. Po. Oh. Lapaj, si e pat ju atë që ndolli 4 ditë më parë në, në fushkruj? Atë video që besoj edhe ju e keni parë, mos reagimi i policis, banor të cilit po ju prishen shpit, dhe në pas reagimi qërë. Në shmë i gabuar dhe gjitha buon të koncepti që ne ndërtuam në këto 30 vite. Dhe ata që e bën atë të gjëndolen shumë të humbur. Po dolë mos e u shpartahuan, u arrestuan, do të në, në, uh, ju mbiu gurorja e mera dhe mera dhe nuk fiton njëri nga këto histori. Të vetëmi që kanë fituar nga këto histori, janë ata që kanë pas pushtet, sepse i kanë përdoru gjithë segmentet e shoqërisë. <coughs> dhe kjo duhet marë fund, kjo duhet marë fund. Fatmirësisht, fatmirësisht, fatë, mirësisht, fatë mirësisht, kjo trup që duket si i vdekur, Republika jonë, që duket si pashpres, po jep shënja jetë. Dhe ne tashmë duhet të kuptojmë që është prekur fundi dhe duhet një model i ri, një model ku ne zgjedhim më të mirët. Më ndiq, një model ku ne zgjedhim më të mirët. Një model ku ne vendosim garën në sistem. Duke vendosë garën në sistem, në gjdo fushë të jetës do të fiojnë më të mirët të konkurojnë dhe do të në audheqin më të mirët. Do na në audheqin në artë, do në audheqin në gazetari, do na në audheqin administrat, në administratë, do na në audheqin në politikë, do në audheqin në gjyqësorë, e duke fiuar, më të mirë të nau heqin në gjdo fush, fjuon dhe gjdo fush dhe performon më mirë. Dhe jeta bëhet me e thjesht, me e kuptushme, më normale, në një vënd që sot nuk është normal. Ka që Ne kemi edukuar gjdo gjë, madje dhe video rrasin konkret, u publikua nga vetë personat në fjallë. Po sepse është modeli ka buar, pra ata do një tregoni që ne jemi të fordë dhe ne i bëjmë gjdo kujtë gjdo gjë, apo jo, se, se besoj kjo që që vëjmi. A i që modeli gabuar, dhe është modeli gabuar i qifli të cilët uh, menagjojnë këtë vënd. Këtu politika për të bërë vota, i ka thënë tike e këtë zonë njëri, tike e këtë zonë tjetrit, dhe aty bëjtë shëduar si dikur në perandorit e dikurshme, që të cakton dhe ty aty në zonë si drejtu së zonës, dhe të thosh mua mi afton më qosh ushtar edhe para për luft dhe ti bëjt qatë dush e zonë e otë. Ke këtë teritor, mos e kaloj lujnë në shkumbin Po tani, ne jetojmë në vitin të zidës, në mes jetë. Ne jetojmë në ko moderne, ku njërzit kanë internet, ku fëmijët e Shqipërisë sot janë po aqë vizionar dhe dëzgjuar sa fëmijët e Japonisë se shojnë të njëtë atë gjëra. Kanë rritëm të njëtë. Ti së të i sot një fëmijë e këtu uh, vitin të zidës si model, ndërkoj që a i Daj po ikim, por po ka i pyrit e këtu, sepse më doli pikërisht e kësha planifikuar në fakt të abëhem në fund. Si shikon ju këtë iniciativ apo këtë draft të qeverisë për student e mjekësisë? Se duhet e pranojmë që është edhe rajoni ka, ka të njëtë në problem. Po, mërë, po është nuk është zgjidhje. Nuk është zgjidhje. është pengmarje. Po përse si nuk është zgjidhje? Cila si po mund të jetë zgjidhje? Po ta femu. Mm -hmm. Qisa e thjesht është? Nëse Shqipëria i zhjithë gjitha hauet e veta, duke mbajt pengë 2000 student mjekësie, unë jam me atë vendim. Po, më thot do të njeri mua që a vendimi ndalon elektricistë të tikin nga Shqipria, hidraulikët tikin nga Shqipria, sanitare tikin nga Shqipria, shoferët tikin nga Shqipria. Po ty po tikin të gjithë, po pse po tikin? Po tikin se modeli është i gabuar, se ka modeli që, që vazhdon të shpërfaqet këtu, është modeli korupcionit, modeli i shkopave të bejzbojt, modeli të fordve, modeli i njërzve që nga asë një gjë a i në mëngjes, në dark betë minister dhe kërëm nisi nuk je po gari asë Modeli i njërzve të cilët zaptojnë pronën publike dhe marjen e prishin teatrin komptar për ta përkua dhe asë kusë manë përgjejsi. Modeli i ligjit që betë brënda natës dhe i thuet studentve të mjekësisë do e zbatoni, a i si ku ligjit më i mirë në botë jetë, mm -hmm. mënyra si imponohet, ndaj atyre që konsiderohen e ardhme intelektuale e vëndit mjekët, Përshë e gabuar, me mjekët nuk diskutojët me dhunë, diskutojët duke ullë të avolinë, duke i bindur. ata prespozojët janë një nga shtresat më të larta, dhe pse është e shë gabuar? Por shë gabuar, more, sepse gjdo shtërngim ka një kundë reagim. Që? Që do të thotë, nëse ti i fut në konceptin e pengë marjes, pra që unë së te atë diplomën, mm -hmm. a i rri u tjetër që është sot në gjimnaz, në shkotë mesme, do mundohet kur është shumë studenti mirë të aplikoj jashtë direkt në shkoa mjekësie, ose do mundohet të shkojnë privat, do e anashkalojnë shtetin, që do të thotë, ne studentët më të mirë që presupozojnë të shkojnë në mjekësi, nuk do në shkojnë më në universitetin shtetëror të mjekësi. Do shkojnë privat. Ose do i kinë jashtë, që në gjimnasë, sa marojnë no. gjimnasin. Dhe kjo, kjo do në bëj që ne të detyrojme të ulim standartet edhe më shumë për ata që pranojmë në fakultet në mjekësis, dhe kjo do bëj që të të bjerë shumë cilësia dhe standarti dhe të rovë ty, kjo ojë mëndësie, nuk mahen me dhumë, po të themë. Se mirë ja, mje këtë imbajt e këshu. Po ekonomistët, po juristët, po arkitektët, po ingjinerët. Më kupton t'i ikun, është ka që thjeshtë. Zgjithet duke rritur ekonomin, zgjithet duke luftuar korupcionin, zgjithet duke e bërë këtë vënd, më tjetushëm duke i shpaur luft pa kompromis të krimit, që të mos gudzoj më njeri dhe bëjë skenat të tjua. Kjo zgjidhet me një politik e cila e ristarton gjithë këtë histori dhe fjohet dhe ndrëtojt një shtetë normal. Një shoqëri ku ti si i ri mund të mendosh që po, këtu, fëmi të mi mund të bëjnë një jetë normale. Kaq, kjo e ndani historinë. Pas ta e more 5, ti ja e more 5-5 vitë, po pas 5 vitesh. Më thoni, pas 5 vitesh, qa të bëshë? doja qosh Gjermanis, jo thjesht student të diplomuar, po edhe me 5 vite eksperiencë, se këtë po më thua. Po pas 5 vite shku, qa doj bësh, doj mbash do Po përshën në pra. inisiativin që ka bërë qeveria për disa degë të cilët, profesionat të cilët nuk kanë interes për shumë zë, teknika, po. ishën ca gjullet të shësi, po. histori geografi, ma di do japin dhe një pages 400.000 lekë muaj, vetëm që të shkojnë. Po këtu do përfundosh, këtë po themon të shmangin, këtu do përfundosh dhe dhe mjekësia është vendosur, është bërë propozimi këtë që do jetë do edhe të mjekësia. Po se do t'ikin të mirët, pra. Do detyrojsh t'ullës standartin, pra nësh njërës cilët nuk mund bëhen mjekë. A që nuk është student e nuk mund bëhet mjekë, zotri. Mund bëhet gjdo gjithë, po jo mjekë. Se të bëhesh mjekë, do shumë djerës. Do t'jesh njëri që ledzon 10-12 orë në ditë. Në regu, elita, thelbi, maja e barit, si i thonë, janë ata. Ata janë maja e lëndinës. Më të mirët. Ti po mundohesh ti devijosh. Ate shdo bësh, do të ngelet kategoria më e poshme, që mund t'jen student juridiku, të shkërqyër juridiku. Heqe e mesatarës. Arkitekture e meratë, po nuk mund t'jen mjek. Pra janë disa kategori që je detyruar që si bëndë dotë. Nuk bëhet me dhunë kjo, as me imponim. Unë e kuptoj nevojën dhe unë jam nga ata që them që rinia duhet rritet luftoj këtu. Por kjo nuk zgjidhet këshu. Kjo zgjidhet duke e angazhuar vëndin në një drejtim tjetër i cili prodhon shpresë prodhon besim që po këtu ja vlen të jetosh. Dakor. Po kush do ta bëj këtë? Ne kemi disa parti politike që kanë 30 vjet janë të njëjtit njerëz. Nuk e shohim si ka rritur. Ne un po zbresh shtatë. Për shembull, Berisha të, i ku u kthye e përmënd sepse është njëri që sepse ka drejtuar këtë vënd. Se ku ka pasur një sistem që e kam bju gara, ndryshimet, ku ndryshimet kushetuse të 2008-ës, e kanë bju këtë vënd dhe e kanë vrar gara në këtë vënd, bashkë me kodin për zjedot. Qa duhet bërë në shtator, për po, shumë? Po, në shtator... Ti kendo një ide, për shumë? Unë do të bresë në teren, ma kam thënë. Po, teren qa do përsh? Unë do të akoj dhe uroj që njërzit të zbresin masivish në takimet tona, dhe kur themë mund do jetë një grup i gjërë intelektualesh... Do bësh levizje, partijit, qëfar? Levizje, levizje, e cila dosinoj, dosinoj hapjen e debatit publik në lidhje me ndryshimin e sistemit zgjedhor për të hapur garën, për të hequr kryetarokracinë nga sistemi. 2. Ligji për referendumet që të kontrollojë qeverisjet gjatë gjithë mandatit, jo vetëm një në 4 vjet. 3. Votën e emigrantëve si kontributor real në ekonominë e, ekonomin e vendit. 4. Depolitizimin e administratës zgjedhore po, pra, për, për, për haqur të hequr partitë politike. Të lutem. Sistemi zgjedhor të hapësti pavarësisht parlamenti është përfaqësuesi i popullit dhe nëse populli del në rrugë masivisht në takime në shdoj qytet dhe pasaj nëse këta nuk i pranojnë këtë si grupë interesi në komisione parlamentare, në diskutime, në të zbresim masivisht në qytetën e tiranës për të kërkuar si popu uniform këto ndryshime për demokratizimin e vëndit, parlamenti do përbavit me popuin dhe një dit nëse këta nuk reflektojmë, do përbavit në zjedhje. Unë s'po e fshe të reflektojnë ta bëjnë të hapet politika dhe pasaj të garoj ku shdoj. Nëse këta nuk e bëjmë po të përbavim, po s'ka rukë tjetër, qatë bëjmë të marim armatë? Politika është rruga. Për është në shesh, tonim. Në shesh. Qytetarët po janë bezdis me këtë gjënë dhe duhet ta ndërtojmë demokracinë, do vinë në shesh. Zduan, letërinë shpinë, regu janë pastaj. Rëndësi ka, unë me veten, dhe ata që do në aty, të bëjmë detyren ton intelektuale ndaj komit. Duan të rinë shpi, letërinë shpi. Unë them që nuk ka më vënd, sepse ne nuk po kërkojmë nga bëni ne deputet. Ne po themi hajde të demokratizojmë vëndin, dhe pastaj leta qeveris ku shdoj i cili fiton bas votës populore. Po jo me pengë marrë, jenemi të marrë pengë, obu. Si ka mundë si gjithë deputetet votojnë aty, nuk, nuk del një njeri të jabë një mendim kundër. Të Gjithë pro janë ata. Të gjithë pro janë ata. Një mëndje. Zonjë, po ne kemi familje, pes veta e mi shpjes, bjëm në një mëndje a qëkohaj. Betë debat tre orë. Ku do shkoj me pushime? Këtë i detë të levizës që ke në shtatorë, do e zgjerosh vetëm Tirana, po në gjithë Shqiprin dhe në pas e kesi projekt si politikë? Në Tiranë, kjo do jetë fshat më fshat, rrug më rrug, qytet më qytet, dhe në shdo vënd e Europës dhe Amerikës ku ka shqiptar. Do jetë një marshimi maf për të mobilizuar popojnë shqiptar për demokratizimin e vëndit. Oresh shka u zjetë e kjo, nuk është shaka. Unë isha në Terezi, pjesë e një elite që ruan konfortin e vetë. Ke pasur me... oferta besojë? Por rria më ku isha, në regu isha. Qa po bëjë? është detyrë komtare se këj vënd po vdesë ky vënd po vdes, ikim 5 njërz në orë. O e bëjmë, e demokratizojmë dhe fiojmë i apim oksigen dhe e kthejmë një jetë, ose bëjmë valigjet edhe, po s'ka kuptim kjo. Se unë s'mun të ri, të jetoj mirë dhe të shoha unë time që është me probleme. Shok të emitë fëmiris që u vdesin ropë se s'ka i lache. Mësusit e shkohës time që u ikim fëmijet dhe rinë aty vedëm në moshtë të, të thellë dhe nuk ka njëri që të shërbej. Tani, ne jemi njërzni në këtë, këtë jetë, nuk jemi Uh, uh, boceta uh, balte. Jemi një rëzmo, kemi ndjenja, interferojmë me njëri tjetëri. Kështu që këj është një vendim i marë për të udhequr demokratizim në vendit. Nuk është se unë ndjemi fort. Më ndihjë të lutëm. Oh. Asë trim. Nuk jam trimu. Unë jam thjesht një njeri që dua që këj vend të ndryshoj. Unë i vetëm s'kam që i bëj pushtetit. shtetit. Qa, kush jam amunë? Po ama, i dede mija dhe ata tyre të tjerve që dojen në këtë rukëtim, janë ato që po përqa fungan nga popu dhe popu i masivisht doli sheshëve, mund të demokratizojnë këtë vëndë. Nuk dua pushtet, po e ka nojë njëri me rakë. Masivni noterin këtu, le t'i bëjnë hapat për demokratizim në vëndit, ta firmosu sa sajë do 10, 10, 15, 10, mos të merë me politikë farë. Asë mos dalë në televizor. Ti ki adhjen hau intim. Po kjo duhet bërë, po kjo duhet bërë më bërë, nuk shkonë më këshu. Shkon më kjo histori këshu, ca vuajnë për bukë, ca e pinë verën me lekte e bugjeti shtetit një mjerën ditë. Nuk shkon më kjo histori. E vërtet, Kaj. jetojnë edhe në bregdet në vilat mira. Ure, vilalet jetojnë adha, po ti kënë të bëra me djerës dhe njerë. Dua ta theksoj këtë. Nuk duhet kemi asë një medim të keqë ndaj të pasurve. Duhet mundës gjithë shqiptarë ti bëjmë të pasur. Ti bëjmë të jetojnë në mirëqënje. Diskutimi ës të vjedhura nga i lachet e fëmive, apo e ke vënë me punë dhe me djersë. Kjo është qështja. E qartë. Avokat Lapa, ju të falenderoj shumë për kohën dhe për gjitha opinionet që dhe ishe kënajci. Falem derit. Falem